Po të njëjtin spital apo spital tjetër? Po të njëjtin spital. Po të njëjtin spital. Okej? Kanë hyrë më në atë njëjtin spital. S'kan lënë gënjeshtër po thonë aty më, e kam me fakte me letër, ta çojnë privat se është HIPAA në Amerikë, quhet HIPAA, është Medical Record Privacy. Unë nuk mund t'i hell. Unë edhe biopsinë e kam, po nuk mund t'a hell këtu. Është private, po e kuptoj. Unë po t'a hedhja te këtu, unë mund e më dhe mu arrestu. Po, sepse është diçka private nuk duhet të publike. Janë rekorde medikale që nuk mund t'i bash publike. Është privatësia e... Po. Era, ka mundësi ta bëj pyetje. Edhe po, ma bën sa dush sa ta marrë. Erdhi puna, shku në pranë spital, hyn spital i thonë, ky na ka kërcënu, ky do me na vra familjen në Shqipëri, ky është bos i lidhur me një bos që ka shumë lek atje në Arabi, ky ne jemi në rrezik për jetën, ne do me thonë, këta kishin dhënë një deklaratë, aty e kam deklaratën të gjithë. E kam unë deklaratën, ta të shojnë privat lexoje, ta të shojnë edhe ty sa. Ti që i ndihmove ti dole që do t'i vrisje. Po, unë dole atë me thonë, edhe infermierët i thojnë që, po prit më i vajzë se, që se kakën gjithë këtë halë, ne duhet me thirë policinë. Edhe vjen policia, na i tim prisën i thojnë, kishtë të hy policia, kishtë thonë, okej, si është problemi, kuj nga ka kërcenu, po kuj ju ka kërcenu, shifësha ka hellë në TikTok. Ka hellë doktorin tonë TikTok, kishin rru fjallë, si me këto mesajën, edhe mesajën që unë ja kam qu, po nuk të i blek të poprit ma, pa dhe ju denancoj. Ku si kam basi dhe kërcënimi ti dhe mbot. Edhe i thot polici. Po se shkërcënim, po nuk dhat lekët që ose e keni vjerë, unë do bëjtë denancim, kjo është po të bëjmë djeni, se shkërcënim kjo. Policët i thonë që, okej, you're not saying your ground, nuk për ne nuk ka police report, na vjen keq, nuk shohin as i kërcënim këtë pjesë, edhe që ka hedha i doktorin, është në report të shkrume, nuk është gënjeshtër, ka drejtën e vetë me hedha, është freedom of speech, freedom of press, të në Amerikë, nuk ka që thot kush, nuk shohim këtë kërcënim, edhe nuk e kanë bërë police report. To kanë metë keq. Okej, ka thonë, na jep letrën e emergencies, kanë e pak orë, 2-3 orë aty në emergency, kanë marrë tensionin e njënën e tjetërën, edhe kanë dalë, kanë marrë letrën e po të njëjtë spital, kanë fut për ngofan, kanë transferu lekët në bankë, ta sheshtu morë tjetë dhe kush ma atë punë, që ja kanë friz bankën. Që banka është e frizu, nuk mund t'i levizin ato letë, edhe ato, për momentin, kanë mu marrë me shtetë, jo me mu marrë. Po, ato kanë me nëzjarë vetë, që ose dojnë me kanë në regull një jetë vetë, ata dojnë zjarin vetë, kusha ka qenë Sami, apo ka qenë Alekse, apo kush ka qenë. Atëherë, këto tipat që thotë këzëtëria, këto parqet e këto, hajdet një gjoj më bë, kush ma pas ka bë mu, se unë ta thash të ju dhe herë, qysh minutin që i kam marrë, dhe minutin që jam do me ta, përveç baba jeme, nana jeme, e gruja jeme, ato njerës si ka pa kush. Ma gjajtja shokun mu. Mu këtu deshte me ta bë pyetjen, kur i ke taku çdo herë vetun? Jo çdo herë. Herë po, herë jo. Me gru, i kam taku dhe me gru teme, e kam edhe atë regjistrim. Po do me thonë me familjarët mi, ose vetëm tek pu. Po tani, në vetë vete. Se po më pytë, se kjo po më pytë, për që që shot. Thjesht të bëna i pyetje. Aha, ose po lot rolin e prokurorit ti. Jo, jam avokatin në shokë, nuk. Ta bëra këtë pyetje se të thash që dikush në prezencën tane e ka thënë një fjalë, do takohemi te parku, ti po thu që nuk e di kush e ka thënë. Jo, se ka thënë kush atë fjalë. E aq kopile është ajo Baxhela që me telefon tjetër çdo gjë që ke folë të ka regjistruar në xhep. Shumë mirë, ti nxjerrin, unë një pres. Shumë mirë. Jam shumë i gëzuar po i nxorri.
Edhe I bëj thirrje I tash të nxjarrin. Është tjetë e sigur që azani jem, mos kanë hi me bë kështu, si bë kështu kong, si I bën ti do kong për veti ka herë. Ha. Mu s'ka pas qa me mingjëzdu as I dhej gjajt keqe, përveç ty në fjallëve që të thash dhe I tash, shko mi gjajt dhe fjallë tjera ti mu, unë të kam bërgj ty, e kam bërgj Aleksit, e kam bërgj aty në vajzave, që ose ka një fjallë tjetër për tjetër. Tu janë shumë I këtë, qa janë të 4.000 veta, që ku e këtë të thot e këtu. Se qa ka registrua ja, nuk di gjavën. Po mu, s'ka pas shamë registru, përveç ty në fjallëve. Pse nuk I nxjerr regjistrimet aja që I paska. Me I fjalë para që t'ikun nga shtëpia jote, kur kush nuk ju kalon takim të parku, që ti e ndioni. Ja, për ti. Unë I kam thënë e keni parkun aty. A kupton, qa, kja është letra arabijet kja është, kësa kur gjakja. Jo, kjo, I thënë çfarë është, se nuk unë se kuptoj, thjesht më erdhi dhe Letër doktorat, deklarat doktorat në Arabi atje ku kanë qenë, në Arabi Saudite. As di se kam lexu, e kam edhe unë këtë letër. E kam gjithë dosin e saj, gjithë dosin e saj në email e kam. Nuk e lexova, e hodha direkt. Qa, a thot në një du? Ka të shojnë në shok, po janë letrat kur aja ka qenë shtrume në Arabi Saudite, unë e kam gjithë dosjen e saj, se kam një email, se ma ka quaja vetë mu me email, e po dush ta transfer. Kja dosja e spitalit e Arabis. Kështu ne po bëjmë pasaportë edhe po ikim në një shtetë një tjetër, puna është që aja është e vërteta, janë as janë, apo çfarë rashu në 16 prill, 14 prill sa ka qenë. Nuk kam as syze dhe çuna mi ka marrë shok. Se iku kë zotëria si po flit të këtu, kë po flet punë parkut, se po më kujtohet, atë ditë para se me ikun për shtëpisë, dhe me thonë ne kemi I park aty afër shtëpisë, edhe atë pjesë e kam të regjistru me këtë zotëri Sami, se kam 45 minuta bisedë të regjistrume. I kam thënë që qetësohu, merre vete me të mirë, do shkojmë një spital më të mirë, mos ta nin për asnjë gjë, vështisht I mirë, vazhdo me të pa ty mirë, dil, lëviz pak tu në lagje, ke parkun aty në qosh shtëpisë, se e kam parkun, dhe me thonë, parkun nga shtëpia jame është një semafor, mu këthuj majta se direkt parku. Edhe I kam thënë që e keni parkun aty, dilni, keni shqiptar aty në park, a kupton, mos rrini me të mënë aty qa. Ka që ka qenë e pjesa e parkut ti, se kë gjunë 2-3 fjale e ik. E flet me ato në telefon, pastaj vjen e më thot mu këtu. A kupton, dhe me thonë se kë më thot mu nuk kam kontakte, po pas ka kontakte. A kupton? Mirë, si pas teje, kështu në vetë vete, bëj mua vetë kështu. E me ndonë me I fjallë që seriosisht ta kanë bërë gjithë të kështu për kaq lekë. Mu shumë rezulton. Goca nuk është se nuk ka qenë smur. Goca nuk është se nuk mund të rikthëhet. Nuk e tham edhe këtë. Am kupton. Goca e ka pas diagnozën me leuqemi akute, e ka pas I ka letrat nga Arabia që ku janë bata letrat din ata, që mund të jetë kandidate për transplant. Do me thonë, mund të jetë kandidate për transplant. Jo që është kandidate për transplant. Po. Se mua personalisht, me fjalë më duket një situatë shumë e çuditshme, po që të ketë bërë Aleksi me Semin, me fjalë gjithë këtë rëmuj për të përfejtuar lek, nuk e di, po nuk e besoj. Basta. Thuaj edhe herë vlla se po më shkruajnë të njerëz. Po nuk e besoj që të gjithë të rëmuj. Po parkut.
O quna, mos më bëni mu me fol punë parkën, mos e po jo zjarri tash, e kam i të telefonin. Ma bjerë pak telefonin e vogël ose. Po më thojnë, pse i ke thanë asaj me shku në park, a di se i thoshe ke parkun aty afër. Është problemi i ty, në që me bojnë ata dhe më thënë, Ma bjerë po me dalë lira. ma bjerë telefonin poshtë, E, do t'ja zjarë bisedën i tash. Ku është telefoni? I kam poshtë të voglin tjetër. Na shkoj jeta të bo avokata më, prokurora më, shia, për nësje në asë avokata së prokurora më, kena bo burg. Kjo është, nuk e di, po tjetë, është një situatë për të ardhur keq ose jeni munduar me shpirtu të Në bërë gjë Eli, në gjë situatën, ta thamë edhe këtë tjetën, se unë nuk flas kot kur, po ta them këtu, edhe ta një gjojnë edhe ai zëtëria, që ishte këtu dhe iku, sepse ai po bjen kontradit me fjalët e veta. Se tha nuk kam asi kontakt me ata, po këtu pas ka kontakt se unë i kam thonë te parku, shkoni te parku. Pra, shif se ku dalim ne, ai të në kuptu. Gjdo gjë në fund do të dali, dhe aty ku jem të ju thonë unë. Se unë i di të gjitha, unë i di kontaktet e Semi që ka pas me ta, unë i di kontaktet e Aleksit, i di të gjitha. Edhe, të thamë të drejten, janë lojna fëmish të që bëjnë këta. Janë totalisht lojna fëmish. Unë, nga momenti që e vajzë ka dalë nga spitali, mrapa unë asë si biset, mama atë vajzë nuk e kam bërë pa rekord, pa ingjizu. Sepse ma ka marrë menja se këtu diqa problem është. Kështu që nuk ka që thot as Semi, as Aleksi, as kush të thoi, ne kemi këtë e kemi atë, po nëzirri o shak. Nëzirri që ti njëj. Mos fol kot. Unë kur them kam, unë të nëzirë. A kupton? Kam thonë dje kam diqa më shumë leni rehatë se të jo nëzirë? Jo, kam nëzirë. Po të them të shi prap, kam, prap të nëzirë. Deri ditën e funit, deri minutin e funit, edhe minutin e funit, të aty në vajzave, unë e kam zjerë në karma shpis të eme, aty e shpia eme, kur kanë dalë, që kanë ngarku makinën zonjusha, mama tu e pa, ajo tu ka baligjët, me thonë, kush e smur tu, ashtë ajo, pa ashtë e ama. Nuk e di, është një situatë shumë... Këta më thojnë mu, ja po të ke thonë kështu, ke thonë ashtu. Po qa kam thonë? Kam qenë me gjithë gru, se kam shku me qetësu, se na morën telefon, tu qa, ne do ikim, ne s'do rrim ma këtu. Okej, më i thamë, nusës, hajde me mu, thashë. Hajde shkoj, më qa kanë këta rëpë, qa puna me këta njerës. E kam 25 minuta registrim. Po ke vajtu me gjithë familjen, edhe me fundit që e takuar. Po, kam shku, po, ja, mull qa keni. Po jo, shumë faleminderit, ju jeni shumë të mirë, na keni ndihmuar, po ne do ikim, se ne, familja, ne do ikim Shqipëri te baba i Gocës, se familja po na bërta, po na kërcënojnë në private, po na... Ore, unë prap, unë budalla, prap, nëse me thonë, nuk e dhe mik, po që me ik pirdhuni. Unë prap, po pëjt me Gocë, se kemi shku në spital, pëjt, pse bashka shkeq, pëjt, ne kemi qëllim që ti mu shëru, ne kemi qëllim që ti t'jesh mirë, ne, tu e marrë me të mirë, nuse jeme, tu e marrë me të mirë unë. 20 minuta, u qetësun edhe i herë. Okej, tha, në regu. I tha, sho, hajde me mu dalim jashtë. Se ishin të plasë, shu ishte edhe dzet, majna. Po jo, thot e ama. Hajde me, tha, sho, hajde me mu dalim jashtë. Dulem jashtë, të dura shi. Se desha me ecë shumë rrugë me te, që tu merë të ajrë. I thash, që ka të dura shi, a din qa po. Atje në fund të semafori, majta se kej parkun. Kur të marojnë shiu, dilni nese mas nesër, kur doni shkoni keni park, është park shqiptarës. E din gjithë shqiptarët, Morris Park, e din gjithë, u dhem s'bëjgjot Morris Park, e din gjithë ku kam shpinun. E i thash, aty e keni parkun, me shqiptarë, dilni, shëtitni, mos u mjullni mrena mu stresu me ju kap stresi, se nuk fitoni gjo me këtë gjo. Okej, tha, mirë. Edhe kaq, ka kajde gjitha. Kam ik, shifemi ma vonë, okej, shif në nesë, më thirë në telefon, po keni gja nevojë, në regull. Kam ik, në orën 8 dajë, s'kanë ba telefon, ikem ne. Po si ik t'ju, ikem ne, okej, mirë. Po, që të bani me lek të popët me që ik t'ju?
lek doja kthejmë, po ktheja pro thosh tashi. Futu aty në app, ktheja dhe ik ku dush. Jo, po, që të duhet ty, dile thuj që kemi vjell ne. Jo, mu më duhet, thosh, se unë kam dalë të lyp lek për ty. Edhe më duhet. Ka të pjesë po edhe tek ti erdhën aty, tek ti di pritet, ti shoqërove, ti shkove në spital, Po. diçka më tepër Edhe, përgjithësia. që më thonë, telefonata me te është aty në profil tem që e kam hellë qysh ditën e parë. Ajo telefonat, thosh, oke, jeni mashtru, se jeni kështu, do t'ju denancoj dhe shtet. Ikni ku doni, se am marrë ma me ta. Ato atë kanë shku, kanë bërë denancime vetë, kanë shku në për spitale vetë, por sa kanë ikë ata zotëria këtu që hinë ndel, zotëria që hynë ndel, ato i banë këshu intrigash, ka dalë në meme, duke thonë, goca tu u kërcënuan, ta në shikanik, janë mirë, tash janë dorë të sigurta, dorë ti, apo të njerëzve ti, do pingjukave që ka këtejnat. Tash, më thujti mu, nuk kam unë dyshim se kush ato e vjallë go fondin. Nuk kam unë dyshim se kush e ka kriju gjithë këtë. Aleksi nuk u arrestu, gënjej. Kë, zëtëria del e i pret këtu. Pse Aleksi thotë nuk është arrestuar në... Nuk është arrestu. Ja, unë e kam kartën e Aleksit, unë kam edhe mish në Dubai, e kam verifiku në polici Dubai, ai nuk të rezulton i arrestu maskun. Edhe kjo semi ka njerëz ma shumë se unë. Shkojnë, të futet polici Dubai, me japin letat mu nga policia Dubai që Aleksi është arrestu. Unë të kam bërë shty. Amo se kjo ka njerëz ma shumë se unë Dubai, kjo zotëria. Ty në ta marrin letrën nga policia Dubai, na të regojnë ne që ja ku është arrestu. Atë letrën e merëm një avokat duhet edhe një 300-500 euro. Ta marrin letrën. Ta marrin, të nxjerrin mu keq, shkojnë ta marrin. Vesh mos ta bëj falso se se unë e kam marrë. Jo tani falso bez do gjeta tani po bën analizat e ADN-sore, po i thot ai që nuk e Edhe ka. kjo është të shoko, gjitha këta bajnë intriga kot për mu, këta janë hile këtë gja, që ose këta nuk janë hile, dalin, ti sqarojnë, unë sem të usha me asken, ta hynë e shajnë, janë i thot, na qave trapin, tjetë dele shane ne i merëp, unë jam të folë që kam pa, që jam të pa, këta të shane për interneta janë gangsteja, gjithë janë të fort, tjenë bura, vinë e shajnë për balë, se njani si tjetëri, në internet shajnë gjithë kush, se s'ke që e bën tije, ku dinë sa mile lërgje ti lërgë me jetë ashi, i të shmune shmësha, mund shërba që dush. Kështu që Unë thjesht dalin të shkarojnë gjanat të veta vetë, për mu këta kanë gisht, si njani si tjetëri, që ose unë jam gabim, ti vërtetojnë vetë këta vë që jam gabim, edhe unë po tërhiqëm. A i dele, unë e nëzjerë doktorin, e thot nuk ka leuqemi, a i tjetë e thot, e ka ba videon falso, thot kjo, e kam ba me ChatGPT videon, okej, të dola, të qita kartën e doktorit. Po a i doktor shumë. Ajo është origjinale, telefonata është shumë e qartë dhe origjinale dhe... Po më shok. Ajo... Fix. Dola, se Aleksi tha jo janë video koti, të dolat nesmën janë zora kartën e doktorit. Po a i doktor që më ka thirë telefon, po a i doktor që i gjoni zonin aty, ja kam zjarë me kartë doktorit, kush do mund të marrin telefon, e ka numrin aty, e ka emailin aty, kush do mund të marrin të verifikojnë, o zotëri, po, a i ke thonë ti këto fjallë. Se unë me fjallë të doktorit jam bazuë, se unë jam doktor vetë. Haja në është vdes nesër, që se më ka rejtë mu doktori, jam kuptat. Po ba. Unë me fjallë që më ka thonë doktori jam bazuë. Doktori thot, merë që e në shpi se në regull. E thot, i kemi ba, thot, bone biopsy. Ja kena ba biopsi në atë që ka pas transplant. Nuk rezulton, thot, leukemia. Jeni gut me shku në shpi. Oke, në regull. To shi hajde tikim. Dënë me hynë një spital tjetër, po, hajde hynë. Jo s'du letër me marrë lekt me ikë. Ati është tjetër zhanë. Mendoj unë, se tani, në qëse do të këshim për Aleksi me Semi këtë skemën, nuk do të dërgonit e ty, olla. Do gjeni dikët tjetër në Amerikë, pse ta qonit e ty? Ti do ishe personi fundit që ata do të asillin, në qofë se, do kishin...
Po jo, po tregojnë pse. Me më nxjerr keq mu, se unë fola për Semin, thash Semi e ka fut në burg Aleksin. Aleksi ishte që ditën e gofonit me më nxjerr keq mu, thirr çuna dhe burgën, thirr leshin e preshin, e mas 2 ditëve sa e mori vesh që po i bëhet delancimi i lekëve i tërhoqi lek me vrap, lutem. Se i di unë e gjona. Pse e kanë bërë mu, po. Ky rrjet social Lutem, me i jemi purte unë, Më me i fal. purte unë, me mul mu, edhe këto me dalë bukur. I morëm ne. Se kjo ka emisioni tyne. Ky rrjet social ka treguar në disa raste që këtu nuk ka pasur mëshirë njeri për të ulur tjetrin, për të shkelur mbi te dhe për të ngjitur lart vetë. Bravo. Në fjalë, kjo ka ndodhur në këtë rrjet social me personazhe nga më të ndryshmit. Këtë e besoj. Kështu u nisën në shok. Kështu u nisën, se unë isha të ju dhënë buk, i kisha në spital, i kisha në shtëpi, isha të i nimu me shpirt. Kam nejt gjithë ditë natë mas të den 4 mjesë në për spitale me ta o shok. S'ka marrë shtëpi, kam fjetë në divan në shtëpi, as në krevat nuk flesha. Qoh ik të spitali prap, shko hajtë si me kanë ato rëpë të shtëpisë teme. Edhe në fund, ta u qunë me mullë mu, që të me mullë, o jam të një mu njërë, as kam interes, kam as i gjo. Kam lënë gjitha punë të mija mrapa, me evente, me gjdo gjo që kam pas në dorë, tu u marrë me ta. Edhe, kjo është arsyeja pse, se po më thu ti pse e kanë bë. E kanë bë, pra, shko, merri lek, merr letër spitalit, transferoni lek, uleni elin, të gjeneroni elin, edhe hajdeni, se ato eskorta janë. Eskorta e bijt, na di. Unë kam edhe mesazhe që nuk i kam vërtetuar la, po pres, se po flas, lutem, po flas para kohë, po flas para kohët, edhe mund të jetë edhe gënjeshtër, po kam 1-2 persona që më thonë to gocat kanë punu një salon Samit para do viteve. Ndoshta mund t'i rënë, nuk është e vërtetuar, po i kam 1-2 mesazhe që më thonë do të çojmë video. Ai thash, "Okej, ma çoni videon." Nuk jam i sigurt. Ta çoj edhe ato mesazhe. Nuk e besoj tjetë se e shumë e thellë po tjetë në këtë lloj forme. Po Mundet tjetë edhe mos t'jenë, po mundet edhe t'jenë. Am kupton? Nuk pa akuzoj, nuk pa akuzoj. Nuk pa akuzoj me këtë gjë. Po të dalin këto gjëra që të jenë të vërteta, këtu ka shumë njerëz që rrëzojnë veten. Mos më keq kupton, nuk pa akuzoj me këtë gjë, po them kam 1-2 mesazhe disa njerëzve këtu në këtë platformë Leshi që është, që më thonë do të çojmë video se kështu. Thash, "Okej, po mi çut ato video, jo di shumë për nerë. Tash i po presim. Ndoshta gënjejnë, ndoshta vinë edhe video. Nuk e di." Po ti kishin nis direkt. A kupton, ku janë lek? Lek, shko lypi një Samit se ka lek boll, a miliarder. Lypi një këti, unë s'kam punë me lek. Lek ti ka sua da molla, shteti Amerikan i ka bloku, i ka freeze, se avokati jem ka shku, e ka bo claim fraud, kështu delancim fraudit lekve, go fondit, është freeze. I thojnë është bloku. Ato s'mund t'i nxjerrën, as mund t'i lëvizin. Është bllokuar tani pjesë e GoFundit. Po, banka është bloku këtë, si GoFundi, si banka, aty në për momentin, ata s'mund bëjnë asnjë gjë. Ata është venos shteti. Po do me ja u lën, po ja u merr, e din ata. Po, me sa ka mund informat, do i kthejnë lek, mërna orëve ditë, pak maksimumi 5 ditë. Gjithkuj. Kështu ka mund informat, se sa Në qofse ajo është mrohen ato, pastaj se çfarë do të bëjnë din ata. Se do të mrohen, edhe ata do të justifikohen për ato lekë edhe ata. A e fitojnë, nëse fitojnë mbrojtjen e din ata pastaj. Normalisht. Po tani për sa i përket pjesës së Aleksit që janë këto lekë mbrapa, aty nuk janë lekë o shumë, po kjo është për problemi ose janë kthyer lekët mbrapa, nuk janë kthyer lekët mbrapa. I ka tërheq lekët mbrapa. Kam letrat unë këtu, ti qoj, dënë edhe ato ti qoj, këtu ti qoj. Ato lek, a i ka tërheq mbrapa kur unë, i kam thënë për në verës, ti nuk ke shans me vjallë popullin shqiptar, ti do të kthesh gjitha lek mbrapa, cik me cik, ose unë ty do të denancoj të fus në burg. Nuk ke shans ti me ik me ato lek. Atëherë, Aleksi ka marrë lek të veta fix 3-4 orë mrapa. Edhe, unë kam i nga spitali atë ditë, këto mi kanë qu mu,
Po ja se Aleksi I mori lekët e veta, I kam këtu me mesazhe. Në momentin kur ti ke thënë që Po. po I bie kështu pastaj, në qoftë se ato kanë anulluar apo kanë bërë refund, në qoftë se e lejon GoFondi që lekët e Aleksit ktheheshin mbrapa, ato kanë menduar që po të merrte Aleksi lekët e tij mbrapa, atëre problemi mbyllesh edhe ti nuk vazhdoj mëtej se s'kishe për çfarë vazhdoj mëtej. Kështu që I bie që Aleksi nuk ka gisht këtu pastaj. Se s'ka gisht. Po në qoftë se ato të thonë ty që Pse u trem Aleksi? Pse I mori lek mrapa? Pse si la? I kishte hell lek për bamirësi. Pse I mori mrapa? Aleksi I kishin hell shok çunat e burgut. I kishin hell shok të Aleksi, I kishin hell lek. Pse e bani payment? Nga banketi o vëlla. Po pra, po ja kanë bankati ka hell ai, po atë natë ishin çunat si po I thoshin, hill ti se t'i japim ne. Po pra rregullohet me njëri tjetrin ata. Edhe po. ai ka hedhur në bankë vetë. Demet, intriga e tillë ishte ashtu. Ora ai ka bërë pagesat. E la. 99.9%. Ai ka bërë pagesat nga PayPal, se unë ja di PayPal. E di kush I ka bë pagesat, e di që I ka bë Aleksi me kazan me emrin çka ka. E di të gjitha. Po e di. Por po them atë natë që u hollën lekt ishin domethënë që po vishin nga çunat anë këtej. Okej, edhe ky po hilte. Po. Tashi, a u hollën ato lekt? A ishin çunave, çunat ti punën lekt ty. Ai në rregull ti me lekët tuaja. Pse bëj të hek lek mrapa ti? Po unë nuk e besoj se I ka tërgjuraj, se s'ka pasur akses ai ti tërheqi vetëre. Po ka akses, tir bankën të hek lek mrapa direkt. Fraud. Po, direkt, me sekonda. Po, direkt. Unë të shqip t'i hell lek ty në GoFund, e marrë bankën të me në telefon direkt. Për gjysojt I kam lek në account mrapa prap. E din kush ka karta bankën, kush jeton e kush e dini, se unë nuk po flas kot. Ka për thirë hillit I 500 dolar të ashtë një GoFund, merre bankën tonë në telefon, dhe një gjatë nuk I kam hellu, në është fraud. Bankat I këtën lek tuja mrapa, GoFundi I thot, këto lek ishin fraud, edhe mi u gojnë GoFundi, se s'kapet me bankat e bocë. Okej, thot, ha lek tuja. Edhe kështu nolli. Pra, Aleksi, pse u këthyn vetëm lek të Aleksi, më shumë? Me që ka pula se nuk I pas ka këthy Aleksi vetë. Pse u këthyn vesh lek të Aleksi? Pse po kërkojnë gjithë njerëzit tjerë lek të veta? Pse s'po I këthejnë njerëzve tjerë? Pse s'mo këthy mu 500 dolar? Unë kam hell 500 dolar, s'kam hell asi lek më shumë. Pse s'm vjen mu 500 dolar që I mrapa, vëlla? Nga një burë se nuk... Në gjë, vëlla, jam I rrahun me uje, me vaje, me ufull, me gjitha, gjithë jetën. Nuk... Me dalë situatave, mund t'i dalin si të dojnë ata. Por, unë, nga këto gjana, nga këto situata, nga verifikimi që kam bën Dubai, me shejik shumë të fort, që janë shumë të fort, që I hynë sistem për 2 sekonda, mund ka dalë rezultati jem këtu ku jam sot. Kaq. Tash I këta të merret me parë qaj, ke pas të ti shok, e s'ke pas ti shok. U s'ka pas as I shok. Minutën që kanë ardhur kjo familje në New York, unë jam marrë vetëm me ata. Only people, vetëmit njerëz, që ato janë taku, ka qenë nusa jeme, nana jeme, baba jem. Edhe baba një herë mund ta kenë pas, është I vjetër 80 vjeç. Atë mund ta kenë pas të hytu dalë, se I kam qytë të shpia ku kam... Patriarki ke mbajt në familje, ke mbajt në shpi, ke prit në familje. Po. Këta kanë kënë, dhe me thonë, njerëzit që mund t'i kenë taku këto njerëz. As si njeri, as I shok, as I shoqe, as njeri në botë tjetër, nuk ka qenë afër këtyre njerëzve deri ditën që kanë ikë. Ai më thotë, mo, je po parku, je po plazhi. Parku po, e kam afër shtëpisë, I kam tregu. Shif se keni park, këtu në lagje, si të vishti nesër në Amerikë, vëlla. A dhe me da tregu lagjen unë ty. Normal. Aty I kam thënë, e kej kafe shqiptare, kafe e mirë, mundi më shku me marë cappuccino, macchiato. Do t'i tregosh markete, do t'i tregosh një dyqan, do t'i tregosh ku ka një vend që bëhet cigare. Po, ja këto I kam tregu, I kam thënë keni edhe parkun aty. Kaq. Tash I zerrin mua bete kot. Hajni. Nuk e di, unë e logjikoj me fjalën në një mënyrë që sinqerisht ju jeni munduar të bëni mirë. Ti ke qenë I pari që ke parë situatën aty jo pozitive dhe pastaj ti mendon me të drejtore, nuk po të them ti mendon që mund të jenë 2-3 ose kjo gjë që mund të ketë ndodhur dhe ndihesh
Ndjesh keq, ndjesh sikur ka ndashur të Ti ulin apo lëviz, një sekund, mo, ti lëviz, pse s'mune me i tërheq, ti unë s'kam thirrë shok banka, la. Asa të mani heq për 500 dolar. Unë thash, aq kam hell, as jam marrë, unë e kam bloku këtë gofondin sa për dinin tane. Të kthejnë tana lek mrapa, jo veç 500 dolar që jem. Pa e si Chris bëthën për këtu. Nuk e di, unë po e thoja dhe ta them prapë Eli, ti je munduar të bësh mirë. Ke ofruar veten tënde, familjen, çdo gjë që të vazhdosh në këtë situatë dhe të mundohesh të japësh më të mirën tënde për ta ndihmuar atë familjen. Në momentin që i ke parë gjërat aty dhe nuk kanë pëlqyer, ti ke reaguar, po që të ketë gisht Aleksi me fjalë, me Semin nuk e di me fjalë. Mua më duket shumë herë më e besueshme që diçka nuk shkon me familjen në mënyrën se si e kanë organizuar atë kërkesën e ndihmës. O vlla, Dixhailin, nëse është kështu si e thuti, dalin o vlla, që unë ja kam thënë edhe dje. Ti o zotrin, nëse s'ke gisht, unë po të zerë doktorin, unë po të zerë nanën e vetë që thot ikme, s'dona me këthy lek, ti pse i del zot? Pse i rrin krah? Atë nuk e dija më dëgjove çfarë. Për mendimin tim ai ka bërë gabim që ka thënë vajza është e smurë dhe me idenë që zotohet që është e smurë. O vlla, Ai duhet të thoj vajzës. O vlla, të lutem. Vajza është e smurë, nuk është se nuk është e smurë. A kupton? Është e ka pas leuqemin edhe ka dhe me thonë kuro që e merr shumë nga goja, ka do hapa që i merr të shepar, po nuk është vajza për transplant, nuk është vajza për 450.000 dolar. Vajza ishte në spital, nuk e ka në gjak, thot për momentin. Mo, vajzës mund t'i kthejt nesër, prap, pas nesër, se është smunje e pabesa jo. Nuk është gjasi, a kupton Elin? Unë nuk kam thënë kur që vajza s'ka qenë e smurë, por vajza ka marrë 450.000 dolar, duke thënë që po vdes për 2 javë, po nuk u bë transplanti. Nërko doktori në midis Manhattanit thot nuk ka, e ka të kalume, edhe duhet të rrinë në kontrol. I dha kliniken, tha kjo është klinika jonë, qose unë i dhash adresën e shtëpisë teme, dhe doktorit i tha që do jetoj në New York, sa për ashtu, ja dha emrin e klinikës, të gjitha tha këtu e ke, tha 2 vjet rresht, do shkosh 1 herë, 2 herë në muj, të kontrollohesh që mos të rikthëhet, dhe me thonë të majmë nën kontrol. Por për momentin jenë rregull ik, vazhdo aktivitetin tani, tha s'ke, nuk ke as i punë spital. A më kuptot? Po. Po mos si do bosha unë, të risha unë aty, ti thosha, okej, merr një ato lek, tash dilin klub, diskotek, shko bani bus, shko bani cica, shko bani bruth, qojni gjysën, sajme gjysën Aleksi dhe jemi në rregull, se nuk ke gjo. Qa të bajun? Pash okej, u gocë, je shëru me s'ke problem, po, ka për kthejo njerëzve lek. Dil aty i thosh me kamer, thuj faleminderit gjithve, ju di për nerë, qose kam nevoj ma vonë prap, do ju kërkoj prap, kthejo njerëzve lek. Ato s'pranun, edhe shkoj puna këtu. Për këtë arsye shkoj puna këtu, se nuk do kishte shku ka zgjat. Ajo e kishte në dorë, me hy, me ba qa i thash unë. Okej o popull, faleminderit o Alex, faleminderit o El, faleminderit o gjithë popull si më keni një mu, unë jam e shërume, nuk kam nevoj për transplantin, ja po jo kthej lek mrapa, inshallah nuk kam me pas nevoj, po të kem nevoj do e kërkoj prap. Prap do kishim hy, prap do ja kishim ba. Po, ashtu do ishte shumë herë më ndershme dhe do ishin më shumë njerëz për të dhënë kontribut. Ja është drejta. Ai jam thot mu, po ik thot ti thot e thuj që i ka vjell thot pranvera lek. Po si më të dalun të tham ka vjell pranvera lek, po unë jam lyp si jot, unë kam lyp për ty. Jo më goc. Po ti me Aleksin gjatë kësaj kohe, a flisja kishe komunikim? Urdhra? Me Aleksin kishe komunikim gjatë kësaj kohe? Kam pas komunikim. Ja, keni folur o vlla se ju e bët bashkë. Kam pas po të them pra, kam pas komunikim deri atë ditë që është kthy në Turqi. Këto kanë ardhur këtu, i kam thënë kështu. I thash ato do vinë, thash në Amerikë. Tha mu, tha, s'du më marrë ma me atë punë, s'më intereson. Okej, thash, dhe s'kam pas ma komunikim me te. Po këta kanë pas gjithë kohën. Geralda ka pas gjithë kohën me te. Se Geralda kanë makinë me mu, dhe me thonë,
spital, në brënd, spital, në kafe, në restorant, gjithanej. A kupton? Ka çka kanë komunikimi jam me ta. Pastaj komunikimin e fundit me Aleksin e kam pas, prap s'kam desh me ja bë publike gjana, ja kam qu të gjitha letët, thash, shoku, qa tu në këtu, valla, se i pas ke tërhek lek mrapa. Se këto mi qunen mu. A din? Filloj të mba si cub mirdite, të mba si i fort, ja po qa janë këta, ja po unë, ne, ba. A di qa thash, po i Chris Bëthën edhe ti, se mos ba mu thash cubin, se jam një i gabu me foli mu ashtu, edhe ja që s'kam pas ma komunikime me te. Jo, mua më duket çik sikshore se unë sikur t'jetë e vërtet kjo me fjalë është diçka shumë banale, shumë e ullët. Në Gjaelin, ti, profesor, këta, si tha Semi i parë, Aleksi, thot atje, këta gocat thojnë kemi ate, kemi këte. Po mirë, vë, me si pas kanë këto gjithë të prova, pse s'ja mori policia denancimin? Pse i tha policia, vazhdo një vësës. S'keni asë gjo, si ka kërsnu burri bos. Jena mëri këto, vë, këto, sidomos kur flet femna këto, shoku këto, donë e s'donë të vejnë pranga, të shojnë mrena. Pak të një natë, të pak të një natë shkon mrena ti, si do si tjetë puna, kur flet femna. Te o vla këtyne se o morë policia, iq për bazë. Pse se o morë as i fjallë për bazë? Veç i tha, vazhdo një goca se ju ka këni scam. Jeni scam, i tha policia, jeni scam. Këto nuk, you guys don't stay on your ground, i tha, nuk shofim tu as i gjo. Jo, ato që ose kanë gjëra për të nxjerrë, duhet të nxjerrin, që ose nuk dalin fakte, i bie që diçka nuk shkon edhe kaq, është shumë e thjeshtë. Po nuk dolën fakte kundra atyre që ti ke nxjerr, i bie që qëndron ajo që ke ti edhe më nuk. Unë po i tham, Allah, unë jam këtu, unë qa flas ti nxjerr me ngjëzime me video. Ajo thot kytë atë, nxirri, jo po s'kam. Ec pra. Ec, mos fol kot. I këthir polici, shkon spital e bën Romeo Julieta movie, atë hynë në spital, thirr policin, gjitha thot polici, i ka Chris Bëthën, ti ke artu me në rajtë edhe neve. S'ke as i dhoj prove, s'ke as i dhoj gjajt, as i dhoj kërcenimit, as i dhoj. Atëherë, pra ku ashtu qëllimi o shok? Qëllimi ashtë, marrim lek të zhdukemi, me më pafshim. Kanë deklaru aty në spital, kanë deklaru, jo do ikim nga spitali sot, se do ikim e marrë një mendim dytë, do ikim o në Vjenë ose në Barcelonë. Edhe ku vajtën si përfundim? Nuk di, s'ja marrën, as du me dit, nuk duhet di. Nuk di hiq. Po unë flas me letra, si kam marrë letrat e spitalit. Qa kanë folë në letra këta, qa kanë lanë deklarat këta. Do ikim në Vjenë ose në Barcelonë. Se do shkojmë dhe të shofim do marrim leket, do ikim në Vjenë ose në Barcelonë të kemi një mendim dytë prej doktorit. Se doktori Amerikan nuk i hynë punë, a kupton? E marrë. Po e si ishte edhe një lajmë të keq edhe dalë edhe o burrat iki me vend tjetër të marrë një lajmë të mirë. Se po të ishte marrë një lajmë të keq, me logjik, o burrat gjej një tjetër që të qetësohem se si qëndron e vërteta. Po e lajmë të mirë mori, nuk është e mori lajmë të keq. Kur merr lajmë mirë ti duhet më gëzu, po a kupton Elin është, ky ka qenë çdo gjë e kurdiston, çdo gjë e vizatume fiksa, kupton, shkojmë, trimi ditë, dytë, parim leket të ikum, se mu më thoshin, po pse do rrim ne me zër këtu? Po jo më i vaj, pse me zër, kush po të marrë me zër? Ora, do hysh spital, as do hysh? A jo, po do hym. Jo më i vaj, se s'kam punën me ty. A dënë me shku në spital, apo nuk dënë? Po, do shkojmë. A kupton, dhe më thonë, këtyne i bezdiste pjesat që unë isha afër tyre në doktorat, në letra, në infermiera, në këto, sepse qëllimi ishte... Nuk doni që të isha aq afër. A kupton, qëllimi ishte, si i thojmë në Amerikë, in and out. Ik krypun, ik zhduku. Edhe këto për i bezdiste ajo gjo. Derisa morën vënimin në fund, që e di qa, ec ti ikëm këti,
shkojmë të spitali, marrim letrën e emergjencisë, kalojmë lekt edhe në zhdukna. Edhe unë ju thash, do dalë, do jo nxjerr të gjitha. Ktheni lek mrapa se vjen keq si ne femna. Ju ka fut dikush, ju ka shty dikush, nuk e dikush, mos ta bajmë të madhe. Futeni, ktheni lek mrapa njerëzve, dil thuj që jeni shërume, unë s'kam punë me ju. As ju përmen, as ju hell në video, as ju as kun. Jo, tha, dile thuj që i ka vjellë unë e lek. O, okej. Unë po dalë edhe po them edhe nuk po t'lej me i vjellë. Unë po t'i bëj të dyja të shi. E di po. E çuditshme duket se historia dhe sikur t'jetë e vërtet sinqerisht. O ti, Allah flit këti, le visha e ti. Kam thënë që iku Geralda në Turqi, Allah ka këtu ti më shoku. Thash që Geralda, shoqja e tyre, që erdhi me ta, sa u mor vesh lajmi, ajo valigjet me vrap ikit e Aleksin në Turqi. O ti shoku, shko laj pak vesh të se mos janë mush me kështu, me gjeth. Tani Geralda ishte kjo shoqe ngushtë e veta. Po, Geralda është ajo që ka dalë ka ba thirrën që ditën e parë për ta. Ajo din çdo gjë, po ajo s'do me fol, se varet ku e kanë hallin ta, ku e kanë problemin. Edhe këto i din të gjitha, po shpresoj të merret shteti me ta dhe do i zjerrin vetë këta. Se kush e tek e si, se femna është e dopt kur bjen në dorë shtetit. Ajo. A kupton. Por e mira do ishte që të dilte e vërteta kësaj historie dhe gjithsesi cilit merrte atë që meritonte, se në fundit Unë e hyna se të pashtu ashtu, se unë e kam kry si detyrimin tem, my mission, se i thojnë, is over, is done, unë ja kam friz lek do i këthojnë njerëzve mrapa, edhe nuk kam, unë s'kam ma, unë s'merë ma me ata, s'du me ditë ma për ta, kusht ketë, aty janë fakte, nuk i heq për aty, doktoratën, adresat, gjitha i kanë aty, të gjithë rekordin e spitalit e kam, nuk mund të baj publike, sepse është medical records privacy që po unë do me thonë damtohet me ligj, nuk mund të baj. Kështu nuk mund t'ja sheri askun. Unë i kam, kush të doj, të vi, unë jam këtu në Bronx, New York, në Queens, kush të doj që jashtë interesum prej grupit të Samit apo të Aleksit, të vinë të i marrën, apo kush kanë thanë që është e arba e dare këta, unë e kam të gjithë dosjen e presbyterian hospital ku ka kanë jashtrume në zarf. Të gjithë. Por publike nuk mund të baj, sepse damtoj vetën, edhe se kam vun plan me damtu vetën për asken. Kështu që my mission is over, is done. Unë e kam pas misionin tem me i shëru në fillim, dolen scam, dolen mashtruse, kam pas detyrimin mu bloku lek me ju këthy gjithë njerëzve që unë kam thirë, se Aleksi lek të veta i ka marrë, ta shi e mrapa të merët kush dojnë me ta, unë s'du me ditë për ata. Heq, as du me ditë ku janë, as du me ditë ku shkojnë, ku hynë, as du me ditë hiq ma në këtë bota e në gjalla për vdek. E kuptoj. Ka që va. Për shnesë edhe ty, shok, se vëjë për më pa. Ai bëja që përmenda një dyre emrin edhe madje të thash gjë në fillim se nuk kam dashur të mbaj krahun as kujt, thjesht kam dashur ta kuptoj si situatë dhe vetëm kaq. Kjo është situata, kjo është e vërtetë, edhe nuk ka si lloj të vërtetë tjetër. Koha do i zjarrin gjitha, unë jam i gatshëm. Lagat me qeshit, ajo është e padiskutueshme. Unë të thash, unë jam i gatshëm për çdo lloj regjistrimi që tha Sami pare që kanë bëha ata, unë jam i gatshëm direkt me hy live edhe me direkt me janë zjarë, se unë nga dita që i kam pa që doktori tha kjo është në regull, unë nuk kam fol me ato njerëz ma asnjëherë pa regjistru. Unë makinë teme kam kamerë, mrena makinë, me voice, me ftyrë. Ku kam hynë spital të ato, kam majtë voice-ën nezën. Ku kam fol me nanën e vetë, kam majtë çdo move, çdo lëvizje,
mas ditës që doktori ka thonë kështu është muhabeti, unë i kam të gjitha. Me kamera, me ingjëzime, me çdo gjë. Për mu, unë nuk temem se unë ja kam thonë që ditën e parë, ik shkon polici, shko ku dush, se unë s'kam bërë asgjë veç mira. Unë s'kam bërë si gjatë keqe. Këtu jam i përgjigjem çdo kujt. Kështu që ata e din vetë të shemrapa ç'a bajnë. E vërteta do dali se do janë nxjerri, do dali, se a do janë nxjerri në Arabi, o do janë nxjerri